Pas dy protestave të opozitës, që prej asaj që u cilësua si nisja e revolucionit për largimin e Edi Ramës, Sali Berisha përsëri qartë se PD nuk do të marrë pushtet me dhunë. Unë e di se çdo ditë do ndigjoni njerëz, do ndigjoni qytetar që u thonë se pa dhunë nuk përbyset, nuk arrihet. Unë u them atyre dhe ju do t'u thoni se qendresa është forcë, dhuna nuk të sjell në objektivat që kërkon. Ne jemi në hapat më fillestare të mosbindjes civile, të shfrytëzimit të potencialit të jashtëzakonshëm që ka mosbindja civile. Nuk shkojmë tek forca, sepse të shkosh tek forca do thotë të synosh të marrësh pushtetin me forcë, që në këtë moment kjo parti asgjë s'm vetë. Nuk kemi ne parti e pushtetit me forcë. Gjatë mbledhjes së kryesisë së PD, Berisha tha se revolucioni pajisor që ka nisur kërkon kohë dhe durim. Ish-kryeministri u kërkoi antarëve të kryesisë, deputetëve dhe strukturave që për të fituar revolucionin duhet të kenë kontakte të vazhdueshme me qytetarët. Fati i këtij revolucioni varet nga komunikimi ynë intensiv me qytetarët, jo nëpërmjet ekraneve. Ekrani është i akullt. Do të përdorim ekranet, por kontaktet direkte janë rruga absolute e suksesit të revolucionit. Berisha akuzoi pronarët të një televizioni privat, të cilët zotërojnë një fabrik bire në Kosovë, si personat përgjegjës për ndryshimin e aksizës së birës në Shqipëri. Për ABC-n u shkatërroi gjithë industria e birës në Shqipëri, krimi shëmtuar. Për të fut ABC-n në dorë, pronari birës Peja Devolli imponoi ndryshimin e aksizave të birës në Shqipëri, de facto asgjësimin e birës, prodhimit të birës në Shqipëri. Dhe unë i them ati se mënyrën si po e përdor atë televizion, po bën shërbimin më të keq Kosovës, Shqipërisë, por dhe biznesit. Dhe opozita shqiptare absolutisht do majtë qëndrimet e saj. Abuzimet e kësaj qeverie me rrugët janë të mëdha, thot kreu i Partisë Demokratike, duke krahasuar kostot e një rruge në Greqi me ato të një rruge në Shqipëri. 4.5 milion euro po ndërtohet autostrada Janin Kakavi. 22 milion euro po ndërtohet autostrada Limuth Rogozhin. A mundet shqiptarët të pranojnë këtë shkelbim që u bëhet? Protesta e radhës e opozitës do të mbahet të njëjtën e seancës parlamentare.